Ashtu. Të ngrihem të ik, Stambol, Anadol, o malli kohë. Pa liri kombi kemi. Kuptoni. Gjermani, Hasani, Rami. Po malli vendit s'më la. Po malli vendit s'më la. Po malli vendit s'më la. As malli i gjakut s'më la. As malli gjakut s'më la. As malli gjakut s'më la. E mbeta këtu. E mbeta këtu. E mbeta këtu. E mbeta këtu. Dhe të pres. Po, të pres. Një tjetër mëngjes. Po, prita. Dhe prita të vijë dhe për mua dita. Tani, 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 tani. Liri, Ta shemba. Ta shemba. S'jam kufi, që ngrite ti. Në Batalioni goditu! Batalioni ven, Çeço! Ushtar dhe musafir të nderuar, për nder të dëshmorëve të rënë për lirinë e atdheut, kërkoj një minutë heshtje. Si pjesëtar i Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës. Si pjesëtar i Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës. Betohem. Betohem. Do të luftoj. Do të luftoj. Për çlirimin e tokave të pushtuara shqiptare. Çlirimin e tokave të pushtuara shqiptare. Dhe bashkimin e tyre. Dhe bashkimin e tyre. Dhe do të jem përherë ushtarak besnik. Dhe do të jem përherë ushtarak besnik. Luftëtar i denjë i lirisë. Luftëtar i denjë i lirisë. Vigjilent. Vigjilent. Guximtar dhe disiplinuar. Guximtar dhe disiplinuar. I gatshëm në çdo kohë. I gatshëm në çdo kohë. Pa kursyer edhe jetën time. Pa kursyer edhe jetën time. Të luftoj. Të luftoj. Për të mbrojtur interesat e shenjta të atdheut. Për të mbrojtur interesat e shenjta të atdheut. Nëse shkeli këtë betim. Nëse shkeli këtë betim. Le të ndëshkohem. Le të ndëshkohem. Me ligjet më të ashpra të luftës. Me ligjet më të ashpra të luftës. Dhe nëse tradhtoj. Dhe nëse tradhtoj. Qoftë i humbur gjaku im. Qoftë i humbur gjaku im. Betohem. Betohem. Ushtarë të nderuar, ju uroj betimin. Urdhra! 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 Flamurit dhe ditëlindjen e ideatorit, pionerit dhe kryekomandantit të parë të Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës, kreshnikut të kësaj ane, heroit dhe legjendarit Adem Jashari. Shfrytëzoj këtë rast që të ngushëlloj të gjitha familjet e dëshmorëve të rënë, e veçanërisht familjen e Bacë Shabanit, Hamzë e Adem Jasharit që gjindet në mesin tonë. Në këtë ditë, ju nuk kryet thjesht një obligim ushtarak, por një obligim kombëtar. Të betohesh në ditën e flamurit, përpara këtij flamuri, Të betohesh në ditën e lindjes së nismëtarit dhe kryekomandantit të Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës, heroit dhe legjendarit Adem Jashari, do të thotë më shumë se obligim. Në odën e Bacë Shabanit, pranë këtij flamuri kombëtar, qëndronte e shkruar porosia e madhe. Mos e leni malin me dushk, t'ua ndryshk allti e pushkë. Dhe ishte pikërisht pushka e Bacë Shabanit, Hamzës, Ademit dhe shokëve të tjerë të Ademit, që pikërisht në këtë vend para 8 vjetësh nisën krismat e para të lirisë. Jeni ju ata ushtarë, janë komandantët tuaj që sot po udhëheqin e që dje ishin shokë të Ademit dhe Hamzë Jasharit, që bënë të skuqen pushkët tona në luftën për lirinë dhe pavarësinë e atdheut tonë. E kemi borxh që me këto pushkë t'ia ndrisim pamjen Kosovës, t'ia kthejmë nderin e nëpërkëmbur, ta çojmë në vend amanetin e Bacë Shabanit, Hamzë dhe Adem Jasharit, si edhe të 20 anëtarëve të familjes së tyre dhe të 28 bashkëfshatarëve që ranë heroikisht me 5 mars të këtij viti. E kemi borxh dhe detyrë kombëtare të vazhdojmë rrugën e çlirimit. Ne ushtarët e Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës, ne bijtë e bijat e Drenicës martire që jemi rreshtuar sot për betim në batalionin e tretë të brigadës Fehmi Lladrovci, emër ky që iu bashkangjit legjendës së Adem Jasharit, ia kemi vu vetes vetëm një detyrë, ta bëjmë Kosovën e lirë dhe të pavarur. Dhe këtë do ta bëjmë, sepse ushtria jonë tani ka krijuar një përvojë të madhe luftarake, ka krijuar një strukturë dhe bazë të fortë organizative, ka krijuar një rend dhe disiplinë të lartë ushtarake, e ka përkrahjen dhe mbështetjen maksimale të popullit, gjithnjë e më shumë po përkrahet në arenën ndërkombëtare si faktor që nuk mund të anashkalohet në zgjidhjen e çështjes sonë kombëtare. Është pikërisht ushtria jonë që aktivizoi aq shumë faktorin ndërkombëtar në marrjen e hapave konkret për zgjidhjen e kësaj çështje. Është ushtria çlirimtare e Kosovës që garanton fitoren përfundimtare, lirinë dhe pavarësinë e tokave të robëruara. Të nderuar ushtarë, në emër tuaj dhe të luftës sonë të drejtë, ua bëjmë me dije të gjithë atyre që në çfarëdo mënyre pengojnë luftën tonë, mohojnë përpjekjet tona dhe ushtrinë çlirimtare si të vetmen forcë të armatosur, t'ia vënë gishtin kokës se ndryshe do të përballen me forcën tonë dhe ndëshkimi do të jetë i pamëshirshëm. Ushtria e jonë angazhohet konkretisht për lirinë e Kosovës dhe pikërisht kjo bëri që edhe faktori ndërkombëtar të aktivizohet konkretisht. Prandaj nuk do të lejojmë kurrsesi të nëpërkëmbet lufta jonë e të shkilet gjaku i derdhur për liri nga individë të, të vetëquajtur lider, nga grupe formale dhe jo formale që e kanë plot gojën liri dhe pavarësi, e në anën tjetër sabotojnë, pengojnë dhe minimizojnë të arriturat e ushtrisë sonë dhe nuk bën gjë tjetër për pavarësinë e Kosovës, por vetëm për postet e tyre pushtetare të pushtetit të paqenë. Është koha e fundit që të tillët të ndryshojnë mendjet dhe bindjet e tyre dhe të bashkohen rreth ushtrisë çlirimtare të Kosovës dhe luftës tonë të drejtë. Të nderuar ushtarë, në luftën tonë për liri, si gjithherë deri me tani, do të udhëhiqemi nga shembulli heroik i Hamzë dhe Adem Jasharit, Fehmi Lladrovcit, Abedin Rexhës, Enver e Murat Halitit që ishin shokë tuaj, si edhe shumë trimave të tjerë që ranë heroikisht në fushën e nderit. Do të udhëhiqemi nga vetëdija dhe morali i lartë kombëtar dhe luftarak, të jemi të gatshëm të flijohemi, të jemi besnik dhe shembullor, të papërkulshëm përpara të gjitha pengesave. Ta rrisim dashurinë për atdheun dhe popullin, ta duam njëri tjetrin dhe të jemi të bindur se me luftën tonë do të krijojmë një ardhmëri të lumtur për fëmijët tanë. Vetëm si të tillë do të përballojmë të gjitha vështirësitë që ka dhe sjell lufta. Çlirimtare e Kosovës. Rroftë Kosova e lirë dhe e bashkuar. Ushtarë, në emrin tim dhe të shtabit të, të Drenicës, ju uroj dhe ju përshëndes për betimin e dhënë. Ju patët nderin të betoheni sot në ditën e festës së madhe kombëtare, ditën e flamurit. Ky flamur, para të cilit u betue, u ngrit në Vlorën heroike para 36 vitesh dhe u shpall pavarësia e Shqipërisë. Por që nga ajo ditë e deri me sot, lufta po vazhdon për çlirimin e gjysës së tokave të pushtuara shqiptare. Ju patët fat dhe nder të veçantë të betoheni sot me 28 nëntor, kur në këtë ditë para 43 vitesh lindi kreshniku dhe legjendari, vllau, shoku dhe kryekomandanti Adem Jashari. Emri dhe veprat e cilit, sikurse dhe ditëlindja e tij, u ngjit dhe u bë një me flamurin. Këtë flamur, para të cilit u betuat, duhet ta mbajmë lart në duart tona çlirimtare. Emrin dhe veprën e legjendarit Adem Jashari ta kemi udhërrëfyes dhe ta nderojmë. Nderimi më i madh do të jetë çlirimi dhe pavarësia e Kosovës. Këtë do ta bëjmë me çdo kusht. Ju siguroj se ushtria çlirimtare e Kosovës garanton fitore përfundimtare. Nga ju ushtarë të nderuar, kërkoj të jeni të rregullt, të disiplinuar, ta duni njëri tjetrin dhe të jeni të denjë për betimin e dhënë. Shfrytëzoj rastin që në emër të gjakut të derdhur, në emër të gatishmërisë suaj luftarake, t'ua tërheq vërejtjen të gjithë atyre që me qëndrimin dhe veprimet e tyre pengojnë dhe mohojnë luftën tonë çlirimtare. Është koha e fundit që të gjitha forcat kombëtare të mblidhen rreth ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Ndryshe përgjegjësia historike do të jetë e madhe dhe e pafalshme. Askush nuk guxon dhe nuk ka forcë dhe as guxim të shkelë mbi gjakun e dëshmorëve tonë që derdhën gjakun për liri. Na priftë e mbara në luftën tonë çlirimtare. Ju faleminderit. Batalioni në vend, Çeço! Lusim përfaqësuesin e Shtabit të Përgjithshëm të Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës, Major Sali Veselin, që ta thotë fjalën e vet përshëndetëse. Të nderuar bashkëluftëtarë, vëllezër dhe motra. Në emër të Shtabit të Përgjithshëm të Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës, si dhe në emrin tim personal, ju uroj festën tonë kombëtare 28 nëntorin. Ju uroj betimin tuaj solemn. Ju uroj ditëlindjen e bashkëluftëtarit tonë dhe komandantit kolos të Drenicës Adem Jasharit, sinonim të qëndresës të UÇK-së, si dhe ju uroj Të nderuar ushtarë të Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës, më lejoni që në emrin tim dhe të gjithë familjes sime, atyre që u vranë dhe të atyre që shpëtuan, t'ju uroj për betimin ushtarak që dhatë sot me 28 nëntor ditën e flamurit. Jam e bindur se nuk më mjafton ajo që jam bija e Adem Jasharit, mbesa e gjyshit Shaban dhe e xhaxhait Hamzë. Unë jam bijë e Kosovës trime, me plot vëllezër e motra, që tani jeni rreshtuar në Ushtrinë Çlirimtare të Kosovës dhe jam krenare se amanetin e babait tim dhe të gjithë atyre që ranë për lirinë e Kosovës do ta çoni në vend. Ju faleminderit. Baba Adem. Sa mali të bëhet krizë, e biri mal përsëri. Ka thonë Enveri. Asim. Qerim. Mbetur je ti. Në vëllë. Jam si më sheh, o si më njeh. Kësulëbardhë e kryelirë. Kryelirë me një shami, me tri shami për trimëri. Se s'kanë buri, s'ka njeri. Për drejtësi e për liri. Se s'ka uri, si s'ka njeri. Për drejtësi e për liri. Të gjithë Asimët e gjithë Qerimët. Të gjithë Asimët e gjithë Qerimët e vendit tim. Ma thonë emrin Asim. Qerim. Mbetur je ti. Se babën tim ma vranë, ma vranë se ish Kosovar dhe se ish zot mbi këtë dhe. Dhe tokën që kisha nga baba, nga gjyshi, rrënjë pas rrënjë prej qindra vjet, prej mijëra vjet, ma mur.